Sot, para jush, prezantoj masa të reja, po aq konkrete, të cilat do të zbatohen menjëherë me ardhjen tonë në komunë. Rinia e ardhmja jonë. Për çdo të ri dhe të re deri në moshën 30 vjeçare, Komuna e Gostivarit do të mbështesë start-upet me nga 60.000 denar. Çdo vit do të përkrahim 30 nisma të reja rinore, duke investuar drejtpërdrejt në idetë, kreativitetin dhe guximin e të rinjve tanë. Zhvillimi i qëndrueshëm nuk mund të arrihet pa fuqizimin e grave. Çdo vit, 30 vajza dhe gra do të përfitojnë nga 60.000 denar për nismat e tyre të biznesit. Ky është investim në pavarësi ekonomike dhe barazi reale. Ky projekt është dedikuar për gjyshrit pensionist që kujdesen për niprit dhe mbesat e tyre, ndërkohë që prindërit janë të dy në punë. Ata do të përfitojnë një shumë simbolike prej 30.000 denarësh në vit nga Komuna e Gostivarit.